Rënova Shkëndija është derbi gjirus 11 në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë së Veriut, është dashur të luhet të ditën e kaluar, është tyr për sot dhe ja ku kemi skuadrat në fushë të gatshme për të nisur takimin. Shkëndija skuadra e vetme në kampionat pa u mundur, ndërkohë ka përballë një Rënov që po përballet me shumë probleme në këtë sezon, për momentin në pozita e 10, një fitore vetme, 5 barazime, 4 disfata, 8 pikë për skuadrën e Rënovës që vjen në këtë ndeshje pas barazimit 3-3 në transfertën me Vardarin, ndërkohë me barazim vjen edhe Shkëndija, pasi është ndalur në këtë fushë 1-1 përballë Rabotniçkit, pra në kuadër të xhiros së 10. Pavicit, ka nisur sfida me topin e nisur pikrisht nga futbolistët me fanellat të kaltër data të Rënovës, Sadis Veli është në port për Rënovën. Jemi në minutën e 4 takimit, mundësi për të parë shqetësimet e para, Besart Ibrahimi do tjetë në vërtet në kokëzim dhe tani portieri Adis Veli. Ibrahimi i devjuar këtë top dhe Luma të shohim 1-0! Ansar Luma i devjuar këtë top, përfundon në rjetë të Adis Veli, shkojmë për para me Ansar Lumën që poshënon startin e parë. Lojtari me numrin 11, pikërisht e kemi potencuar që ka luajtur dy herë në dy raste këtë sezon. Ansar Luma, paraqitja e tij e tretë. Vjen goli i parë për futbollistin që luan në krah. Bukur për Dorjev. Luma, shumë i bukur halimet të shumë nga një Luma, Fred Veli. Merxhani, ky top që devijohet dhe do të ketë për Rënovën Bruno Dita, karton i verdh i panevojshëm për numrin 19. Do vjen një këndore për Kuqezin. Alimi, kjo goditje 2-0. Çfarë goli janë Kriva. Perfekt. Harkimi i Arment Alimit teksa ekzekuton me kokë Jan Kriva. Jan Kriva. 2-0 pas 43 minutave lojë. Shënojmë në momentin më të dëshiruar. Vërtet të shkosh në pauzë me 2 gola. Zhajmë Rënova kërkon këto minuta të fundit pjesë së parë për të zbutur përsëritjen e bukur kjo tentativ, çfarë pritje. Zahov. Të mirë Krivak dhe Murati përfundon gjithçka thot Grujovski. Mbyllet pjesa e parë e sfidës Rënova Shkëndija 0-2. Shënojnë Luma në minutën e 4 dhe Krivak në minutën e 43 për e përsëritje të Kuqezinëve. Pason pauza e zakonshme pas rikthimit në pjesën e dytë. Merzia Merxhani shumë bukur të shohim, na mban në sul Merxhani. Bukur totre, kjo goditje kontrollon nga Veli. Dhe këtu të top kemi Shkëndijën që avanson 1-0. Shohim këtë goditje Pret Zahov. Kavalon Ahmetin. Bukur me të mbajtën të shohim, dalim më shumë lojtarë, Rënova nuk është rreshtuar si duhet të shohim Ahmeti këtë top për Arment Alimin pak prapa, mbetemi në sulm. Kjo e djathtë të shohim totre. Ibrahimi vonohemi shumë për para zonës. Por ajo që është më rëndësishme përballja Gjorgji Maqedonia Veriut më 12. Shohim Veli, kjo e djathtë Zahov. 12 në të parën do e mbar, po e merr Besart Ibrahimi, të shohim kemi mundësi për të rrezikuar. Besart Ibrahimi dhe Mishkovski. Bukur Ibrahimi do kërkoj të djathtën, jo, kërkon parabol mbi port. Shohim Dorjev, edhe më te ai. Kërkon Ibrahimi, e majta ti, nuk ka gol. Sa hapësirë kemi patur tash. Jep ca sinjale sulmues e skuadrës Rënovës. Protestojnë për penalti dhe e fitojnë. Me intervenim të kushtrim ligës. Gjithsesi penalti për Rënovën, Remzi Faik Selmani përballë Dino Zahov. Dhe 65, Selmani apo Zahov, të shkojmë Selmani sa 1-2 zbutet rezultatit. Gavazaj, parkim në zonë Gavazaj, largon Krivat, si për Sadikin, kontrolon Zaho. Stoqevski, kjo arkimi gjatë e merë Zaho dhe kërkon Ibrahimi. Bukur këtë top drejt Valion Ahmeti, të shojmë, shumë apsirë kemi për para, Gavazaj e këthyrë të mbuloj, Ahmeti,
Edhe më te ai, kalon tek e djathta, jashtë e djathta e ti. Alimi, ka hapsir për Ahmedin. E mbulon bashkim Veli, të shojmë, Ahmedi, dhe kërkoj hapsir për të majtën. Jo, fin të ti, kërkon në 5 metrës, nuk e ndjek as kush. Bukur, Alimi, për e besart të prajmi të shojmë. Do ketë mundësi për Luk Qodoriev, jo. Totre, shumë bukur e, të shojmë, Totre, dhe më te e, kalon vetë Totre. Ka penalti, ka penalti. Start nda e nur Totres, Stojqevski. I paga bushëm në tentimet e ti të fundit, të shojmë, shpresojmë ti të ashtu edhe tani. Besart, Ibrahimi dhe 3-1. Shumë e fort e djathta e ti, e lartë, pak qëndrore, por asë një mundësi për Adis Velin. Kalojmë 3-1 dhe marim atë që kemi kërkuar. Qetësi. Gjithsesi, nuk është pa hapësir, ka edhe ca minuta skuadra Renovës. Ve merë mirë këtë top, të shumë Doriev, lëviz dhe kërkoj goditje në djathtë e ti, jashtë a kuadratët. Dhe mbran Ramadani i Renovës. Bukur kombinojnë në fëmizit me të kalëtër të Veliu, kjo e majt totalisht e gabuar të luajtura që duhet luajnë të në të top. Ramadani, kjo top që nuk shkakon problem për Dino Zahovi dhe në këtë moment arbitri kryesor Aleksandr Grujovski jep shenjë për përfundimin e sfidës derbi të gjyrës së 11 në ligën e parë të futbollit maqedonisë së Veriut. Renova Shkëndija 1-3, autor të golave minutën e 4 ka shënuar pikërisht i Riu Ensar Luma në minutën e 43, 0-2 Jan Krivak. Renova shkurtoi diferencat në minutën e 66 me golin e Remzi Faik se marrën nga penaltia, po nga penaltia në minutën e 83 u përgjigjëm me Besart Ibrahimi. Këtu do ndajemi nga ju, shikues të nderuar, për të takuar sërish në të tjera transmetime.